hem me datë në zetë, muaj një mlejt, vite 2016. Gjitëme në kodën e Gjilazimiret në Kostrit, ku këtu gjitët haqë prangu në qipteni, kontari shmuar, në vizjeti me qarki, në kanë kushtuar këngën dëshmorve kompit, pëtim të këllë begut, edhe të majtë petakotës, kësë të ranë dëshmorë, në të amnik për e sërbësovi një më mizore. Mirë se këri ojë të gjithë. Mirë se këna gjithë e këzorë që këtë onë. Me qëmë të një është në Gjimeri, mund e edhe këtu prezesë të në gjithë në disa shokë, të cëllët kanarë me vizuar këtë këmë të një të shmurëve. Me që zdo se këmë, ka me morën në halit të qofën edhe me Gjimeri. Mund e me vizuar. Ka e qanë në një të mosë
chuva.